Jo vetëm teksti, por edhe një detaj në mur, zbulon se Semi këngën e reja dedikoi Borës dhe Donaldit. Semi Jaupaj sapo ka publikuar projektin e saj më të ri muzikor. Mos u kthe, u punua nga ylli I limanit ndërsa. Për të ndjekur të gjitha videot që ne publikojmë, ju lutem subscribe. Nëse vërtet I pëlqeni, like dhe mund të shprehni mendimin tuaj në koment. Artistja sot e solli të realizuar edhe me videoklip. Kënga ka arritur një numër të madh klikimesh në kanalin YouTube në vetëm pak orë, po konsiderohet një dedikim I lidhjes Bora Donald. Semi I këndon një dashurie që ka përfunduar e që ka lënë pas dhimbje, ndërsa ai tashmë ka një tjetër. Por jo vetëm teksti, po të shikohet me detaje edhe në videoklip është një detaj që na konfirmon dyshimet. Në mur qëndron një korniz me një foto që duket e ngjashme me puthjen e famshme të piktorit Gustav Klimt. Ndërsa tashmë dihet se sa kishte bërë buj puthja e Donaldit dhe Borës në shtëpinë e Big Brother VIP.